colegas Malo. Ali Beaj dhe disa deputet që mbështesin linjën e tij të tërhiqen nga padia apo apelimi që kanë dërguar në gjykat. Nëse zoti Ali Beaj merr këtë vendim, pra tërhiqet nga apelimi që ka çuar në gjykatën e apelit, ju do të pranoni që të shtyni procesin e zgjedhjeve në disa deg, pasi duhet të sjellë në vëmendje këtu ka disa demokrat nga disa deg të ndryshme të Partisë Demokratike, të cilët kanë reaguar në rrjetet sociale duke nxjerrë në pa mos përfshirjen e tyre në procesin e zgjedhjeve të Partisë Demokratike që është duke u bërë gjatë këtyre javëve. Tani mendoni ju që është përbashkues ideja e hedhjes në gjyq të partisë tënde, ndërkohë që je ulur në karrigen e kryetarit të grupit parlamentar, a ndodh që a mund të jetë kjo bashkuese? Pra, a mundet që të gëzoj karrigen e kryetarit të grupit parlamentar një deputet kushdo qoftë ai që hedh në gjyq partinë e tij me qëllimin e vetëm për t'i fryrë përçarjes dhe për të mbajtur gjallë frymën e përçarjes? Kjo është arsyeja që deputetët në mënyrë unanime mbrëm i kërkuan deputetit Ali Beaj të tërhiqte padinë. Të tërhiqte padinë sepse ajo është e padrejtë dhe sepse Ali Beaj nuk e gëzon të drejtën që të flasë në emër të Partisë Demokratike. A dini, keni ju dini që t'jetë mbledhur ndo një institucion i Partisë Demokratike dhe ta ketë zgjedhur apo t'i ketë dhënë mandat kryetari Engjëreta Libejt? Jo. Mbrëm vetëm Gazbardi tha që është mbledhur këshilli dhe ka zgjedhur kryetar. As kusht tjetër nuk guxoj ta thoshë. Pse? Sepse janë gënjeshtra të rënda. Më fal. Pra, a mendoni se mund t'jetë kryetar partije? Se ty të cakton Gazbardi. Nuk ka demokrat që e beson këtë, por nuk ka asnjëri që njeh ligjet dhe shtetin që mund të pranoj një thyrje, sidomos demokratët nuk e pranojnë kurrë.